shtun, me as ndroni vena. Që mos më naroni edhe ju unaj. Pak më ulë. Edhe kë rana? E vëllë në valla, valla i mali. Gjithmoni kemi mbështet iniciativa studentore të cilat kanë qenë me kauzat të drejta qoftë për universitetin, qoftë për çështje nacionale për vendin tonë. Ne si student kemi fillu iniciativën që me mbajt një marshim të ejtën me 10 janar në ora 12 do të mbledhemi këtu para bibliotekës kombëtare për të filluar marshimin tonë, ku do të kërkojmë përmes këtij marshimi të drejtën tonë themelore që është liberalizimi i vizave, ku ne të gjithë jemi dëshmitar të pritjeve të gjata që bëjnë qytetarët me muaj të tërë para ambasadave, të cilët kërkojnë qoftë për viza, qoftë për vizat studentore, qoftë për këmbim për vojash, për studime jashtë vendi, për gjitha këto, presin me muaj të tërë dhe ky maltretim, unë mendoj që qytetarët e Kosovës nuk e meritojnë që të presin në këto rrallë të gjata. Kështu që përmes këtij marshimi ne do të kërkojmë nga Bashkimi Evropian që të reflektojë dhe të na japë të drejtën tonë të cilën ne si student duhet ta kemi dhe nuk duhet të jemi të izoluar, duhet të jemi njëjtë barazë me studentët e vendeve antare të Bashkimit Evropian. Thirrja jonë për të bashkuar në marshim për liberalizim të vizave, mendoj që është thirrje që të gjithë duhet i përgjigjen. Ne si student, duam t'i tregojmë Evropës, organave kompetente që merren me këtë çështje, se synimi ynë është që t'jemi të barabartë me vendet e tjera europiane. Shumë prej studentëve, shkak i mos liberalizimit, të vizave e kanë pas të pamundur të vijojnë studimet jashtë vendit. Qëllimi jonë nuk është asimilimi, por qëllimi jonë është që të njohim kultura e të fitojmë përvojat ndryshme. Ne duam për shembull të kemi bashkëpunime me njerëz të tjerë të artit që janë jashtë vendit tonë apo politika ku ta di, por jo të qëndrojmë shtangur para ambasadave e në fund të marrim përgjigje negative. Kjo është shkelje e rinis këtu në Kosovë, është shkelje nga ata që thirrën për drejtësi e barazi. Andaj, juftoj që të na bashkohni me 10 janar të marshojmë për liberalizim të vizave. Ne këtu jemi dalë të bëjmë thirrje dhe dëshirojmë të përmendim disa çaste kur kemi qenë të unifikuar. Kur kemi qenë të unifikuar, ne e formuam ushtrinë. Kur kemi qenë të unifikuar, ne e shpallëm pavarësinë. Kur kemi qenë të unifikuar, ne e fitum luftën. Andaj, juftoj të gjithë qytetarëve, të gjithë ata që besojnë që të na bashkangjiten me 10 janar në ora 12 këtu te biblioteka kombëtare që te këtë lypëm të drejtën që na takon. Kjo është një drejtë që po i mohohet Kosovës. Jemi i vetmi vend në rajon edhe në Evropë që jemi izolu pa drejtësisht për pavarësisht atyre që i kemi mbushur 95 kriteret. Ju faleminderit dhe juftoj një herë të gjithëve, pa marrë parasysh nga profesioni juaj, nga veprimtaria juaj, na doni kohën me 10 janar në ora 12 këtu te biblioteka kombëtare të gjithë për të drejtën tonë që na takon. Ne premtimet nuk i shikojmë nga student, por ne të kemi një synim që do të synojmë të bëjmë rreth 1000 student. Me të vërtet fajturin ne nuk e dim se kush është në të vërtet, por ne e dim që Kosova i ka plëcu në atë 5 kriteret, ne e dim që Kosova, për Kosova vlen diskriminimi pozitiv, do me thonë vetëm për shqiptuarët vlen diskriminimi pozitiv, kur ne e dim që Evropa nga ka mësu neve diskriminimi pozitiv. Pse Evropa nuk e përdojë diskriminimi pozitiv ndaj 5 shteteve të soj, për shumë të se njujnë Kosovën. Është si vlerë shtuar për Kosovën. Ne po dojmë të adim nga BE-ja, dhe të në epë një logari dhenje për mësë liberalizim vizat. Aja nuk mundet me në epru neve një list me rekomendime, 95 kritere, në epë lecujnë ato në dhe në fund fundit mësë me në adho kërfar logari për qështje të soj në branshme politike, për shumë që i kanë zgjedhët në Evropë, dhjet aja. Ne kërërve shëtëror jo kemi thënë, ne e falenderojmë deputetin Labinet Tahiri, që është solidarizu me popullin e vetë, është izolu, po ashtu edhe iftojmë të gjithë deputet që ndjejnë veten
përfaqësues të popullit e jo përfaqësues të interesit, të izoluhen bashkë me neve me 10 janar, le të vinë, le të dorëzojnë pasaportat e tyre, edhe le të tregojnë që me të vërtetë e duajnë rinin. E jo në përfushata, na lodhin jena të bëj për rinin, jena të bëj për rinin. Rinia është 70%. Le ta dinë se 70% e popullit nuk kanë të ardhme. As nuk kanë të ardhme mrena, ne regjistrohemi në fakultet dhe vazhdojmë studimet. Por ne jemi të pashpresë se si ti përfundojmë studimet, ne jemi të papunë. Ne po ashtu edhe jemi të izoluar nga jashtë. Nuk do të më thonë që jena të arsitu qeverinë apo jena të arsitu dikën. Të këtu të gjithë janë fajtorë. Vetëm rinia është e pafajshme.